bazë divorcit, si ishte raporti me ish vjerën, me ish burin? E... Në fakt, ajo, dërka që kishte vdeku, A, por me ish burin, aji nuk normal, e kishte menduar si shumë njërës që e mendojnë gjithë jetën që kjo, është Dëmë të nështë dramatike për të pak. Po, pa tjetër, ndërsa në base unë mund të kisha edhe më të letë, sepse unë isha, isha e dashuruar me të drejtën, por të gjitha veprimet e tjera i bëra e, që lëndimet ishin sa më të vogla. Pra ti ndërko ishe dashuruar... Si shë ndodhi dhe me rasin e Latifit. Ishim të dy me familje tona, po veprimet dhe gjithë gjërat që bëm, të cilat lidhe me anën materiale dhe me në qinë gjërat tjera, mm -hmm, që e lidhë një qivë, ishin jo vetëm korekte, po nga ana ime u bën sakrifica shumë të që mos dëmtojësha, mos e dëmtoja partnerin edhe materialisht, dëmë thonë, jo vetëm shpirtërisht po dhe materialisht, por duat them dhe një gjë, jo se mbaj përsi për shumë më kate, sepse me ndoj që jam një njëri që luftoj shumë për ta pasur pjesën e shpirtit lartë. Dhe kur e shoj që nuk kam është pres, atërë unë jam një grua, si që tha dhe ju në fillim, unë largohem. Edhe në mardonjen që kishim, edhe me Latifin, dhe me... Uh, gjithmoni kemi diskutuar këto gjyra dhe gjithmoni kemi thërë njëri tjetër, ne dhe mund mos jemi bashkë. Nëse njëri nga ne nuk do ndihet, ashtu si duhet, si e meritojmë të ndihemi, se cili nga ne meriton tjeti lungë të. Uh, unë thashtë që ti e një grua e lirë dhe uh, duket se kompromisi me lirin të ndë, Sa do që ti mund të kesh përpunuar në mekanizmat e tu, në koordinatat që t'ka si e lieta, duket se kompromisi me lirin ka qënë gjithmonë zero, ose dhe kur mund të kesh bërë, shumë shpejt është prishur, apo bon. jo? Po, jose. Bon, është. Besoj që e kete në këtë, po, të bëjde unë njerë si gjithë të tjera, atëse të futem dhe unë të këtë modeli. E kupton dhe pas taj këmisha e forcës ka shpërthyër nuk të kam bajtur do të apo jo? Kjo pjesa e modelit unë kam pas një familje shumë të lundu, në kuptim i armëritu, me prindër shumë të lidu me njëri tjetrin, thash, jo të i përsosur, se se existon, po një të që unë e kuptoja që mamaja dhe babaja im kishin përmarsin e tyre si të dhe nuk dinkoheshin fare nga tjerët. Kjo ka qenë një fat, dhe një fat tjetër, do të thoja, unë dhe motra ishim natura të ndryshme. Motra, për shumë, vazhdoj traditën familjare, ndërsa unë, si rebele që isha, vazhdova diçka ndryshe. Por, për shumë, pri ndërit, në gjykuat, do me thonë, në një farë më ishim shumë të barabartë, e disa ka të bëja jo se si të edukojnë mm. për indrit pra. Na jepë një dashurit barabartë, Po e kuptonim që të dyja ne ishim dryshe, kjo është shumë e rëndësishme. Në njërë prindërit bëjnë gjithë më në dhe thonë, kjo i miri, ti okay. e i kej, që pëse nuk bënë këshu, pëse nuk bënë ashtu. Në këtë rrasë, për shumë, kam pas fatë se e kam pas një loj lirje, por në të gjitha rraset me thonë drejten, kam rezikuar shumë. Dhe këtë liri nuk e kam pasur vetëm në mardënje të dashurijës, jo, po e kam pasur edhe në punë, kam pasur gjithë dhe të gjithë që më njojnë e dinë se sa kam rezikuar për të fituar disa gjëra që i doja me shpirë. E qartë, do flasim pak më vonë mm -hmm. për raportin tënë me lirinë.